Pavarësisht humbjeve të popullsisë për shumë bashki në vend, fakt që doli në pa nga Censi 2023, me qëllim ruajtjen e stabilitetit financiar, qeveria ka vendosur të mos i penalizojë në fondet që marrin. Në formulën e vitit 2025 është vendosur një rregull fiskal që asnjë njësieve të qeverisjes vendore nuk do të marrë më pak se 105% e fondeve që janë akorduar në vitin 2024. Si rjedhoi bashkitë të cilat rezultojnë me numër popullsie më të lartë, sipas censit 2023, krahasuar me censin e vitit 2011, do të marrin më shumë fonde. Referuar formulës së ndjekur deri më tani, shpërndarja e fondeve bëhej në raport me numrin e popullsisë. Censi i vitit 2023 rezultoi me ulje të numrit të popullsisë krahasuar me atë të vitit 2011 me afro 397.000 ose 14.21% më pak. Sipas të dhënave të censit 2023 për shkak të fenomenit të emigrimit, bashkitë kanë humbur popullsi duke u tkurur në mënyrë të ndjeshme. 14 nga 61 bashki kanë në administrim një popullsi prej më pak se 10.000 banorësh, ndërsa 5 bashki kanë më pak se 5.000 banorë të tilla si Libohova, Këlcyra, Pusteci, Konispoli, Fusharsi. Në përqindje, bashkitë me tkurjen më të madhe të popullsisë ndërmjet dy censeve janë bashkia e Selenicës, Pustecit, Pukës dhe Rogozhinës. Për vitin e ardhshëm është parashikuar gjithashtu që të ardhurat e bashkive nga taksat e ndara, krahasuar me vitin 2015 para reformës administrativo-territoriale, të rriten me rreth 1.5 miliard lek për vitin 2025, duke përfshirë shpërndarjen e tatimit mbi të ardhurat personale dhe taksën e rentës minerare. Transferta e pakushtëzuar e përgjithshme dhe sektoriale përbën një burim të rëndësishëm për financimin e funksioneve të pushtetit vendor. Gjatë vitit 2025, pushteti vendor do të përfitojë në total 43 miliard lek në formën e transfertave, nga të cilat 26.2 miliard lek ose 60% është transferte pakushtëzuar e përgjithshme, e cila shpërndahet përmes formulës, 13.2 miliard lek ose 30% është në formën e transfertës së pakushtëzuar sektoriale për financimin e funksioneve të transferuara në nivel vendor. 200 milion lek grant performance dhe 3.5 miliard lek ose 10% në formën e transfertës sektoriale për rritjen e pagave.